Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues, rikthehet emisioni Repolitix për këtë vit 2019 në këto ditë para të janarit, është emisioni i parë për këtë vit dhe kemi vendosur që të merremi me atë që është një nga temat më të vjetra në fakt, fatkeqësisht për shoqërinë shqiptare, dhuna dhe krimi në familje. Dhuna ndaj grave, kësaj radhe është shfaqur në formën më të egër të saj, pasi janë 3 viktima në pak ditë, pra ose në pak orë, le ta themi. 2 gra janë vrarë barbarisht nga një familjar i tyre në zonën e Ballshit, ndërkohë një tjetër viktim në Korfuz të Greqisë, por shqiptare e vrarë nga jati i saj. Duket pra që pavarësisht se prej vitesh jetonte në Greqi, duket që mentaliteti, le të themi, për të patur nën tutel vajzën e tij, duket se ka qenë një nga arsyet e krimit makabër, me të cilën shtypi dhe media greke është marrë në këto ditë jashtëzakonisht tepër, pasi ka qenë një ngjarje shumë e rëndë që ka tronditur dhe opinionin në Greqi. Për këto tema do të diskutojmë sonte me një panel të nderuar të ftuarish për të kuptuar shkaqet e kësaj dhune ndaj grave, pavarësisht ndryshimeve rrënjësore që janë ndërmarrë në këto vite, edhe në raport me legjislacionin, po duket që legjislacioni ende nuk po frenon dorën vrasëtare, sidomos ndaj grave dhe vajzave. Me njëherë nis me prezantimin e të ftuarve, së pari me profesor doktor Edmond Dragotin, sociolog. Mirëmbrëma, mirë se erdhe, profesor. Mirëmbrëma, përshëndetje. Gjithashtu kam të ftuar profesoresh Klodeta Dibrën nga Universiteti i Tiranës. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, faleminderit. Me ne në studio është Elira Çepani, aktiviste e drejtave të njerëzit. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit juve. Ndërkohë dhe me ne në studio është dhe kolegja e Top Channel, Anila Hoxha. Mirëmbrëma, Anila, mirë se erdhe. Mirëmbrëma. Doja ta nisja së pari me ngjarjen e Ballshit. Ne kemi 2 materiale të cilat do t'i trajtojmë me të ftuarit. Ngjarja e Ballshit që përmenda ka 2 viktima, një grua të re dhe motrën e saj, të dyja të vrara në mënyrë makabër me thik nga bashorti i gruas. Ndjekim kronikën si burri, autori i vrasjes, e argumenton ose më mirë le të themi e tregon në mënyrën se si ai e ka vrarë gruan dhe ose arsyeën se ka vrarë gruan dhe motrën e saj. Le ndjekim kronikën dhe rikthehemi të ftuarit. Nuk shkoja mirë me prindërit e gruas, prandaj nuk e lash të shkonte tek ata. Është kjo dëshmia e Gazment Mustës, 34 vjeçari që 2 ditë më parë vrau gruan e tij Gentiana Çaushaj dhe kunatën Merisa Çaushaj. Para policisë, Gazment Musta është shprehur se e vrau gruan në gjak nxehtësi e sipër. Mora thikën në kuzhinë pas sherrit që pata me gruan. Nuk doja ta vrisja dhe në ato momente nuk po mendoja çfarë po bëja. Me vjerrin dhe vjerrën nuk flas prej disa kohësh, nuk e di çfarë ndolli. U shpreh Gazment Musta para policisë. 34 vjeçari i qelloi me thik gruan dhe kunatën e tij, duke i lënë të vdekura të dyja pas sherrit që pati me bashkëshorten për të mos e lejuar të shkonte tek shtëpia e prindërve. Dera e shtëpisë ku ndodhi krimi i rënd në Ballsh është mbyllur tashmë, ndërsa jashtë banesës janë ende këpucët e familjes Musta. Ndërkohë vrasja 2 fish në Ballsh ka qenë tejet e rënd për 2 fëmijët e familjes. Vajza dhe djali kanë parë atë që ka ndodhur dhe më pas Gazment Musta i ka marrë dhe i ka nxjerrë jashtë banesës. Banorët thonë se kanë dëgjuar vajzën të thotë çfarë i bëre mamit. 2 fëmijët të cilët pan krimin e rënd janë çuar tek të afërmit. Vdekja e Gentiana Çaushaj dhe arrestimi i Gazment Mustës i ka lënë 2 fëmijët jetim. Në momentin e krimit, Gazment Musta sapo ishte kthyer nga shtëpia e prindërve të tij dhe ishte i dehur. Sipas ekspertëve të policisë, 18 vjeçaria Merisa Çaushaj ndërhyri për të shpëtuar të motrën, por 34 vjeçari e qelloi edhe atë me thik. Atë le të merrem pak me këtë histori së pari, zoti Dragoti, ju e dëgjuat dëshminë e autorit, në një farë mënyrë pavarësisht faktit që ai ka qenë i dehur, arsyeja ka qenë se nuk donte të lejonte gruan dhe motrën e gruas të shkonte tek prindrit. Është një arsye kjo për të vrarë? Kjo është një arsye shumë e rëndomtë që s'është arsye. Në kuptimin që arsyetime të tilla nuk justifikojnë asnjë lloj veprimi të dhunshëm, aq më tepër një vrasje, po as veprimin më elementar të dhunës në procesin e komunikimit nuk mund të funksionojë kjo. Natyrisht faktorat janë të shumë, po kjo është një ignorancë kulturore mirëfillt, që në momentet saktuara për shkak të traumave që mund të ketë personi në fëmijëri apo tani në emigracion apo në raporte të tjera, shkëputja me familjen, largimi prej saj, mungesa ose dyshimet e vazhdueshme dhe frikrat që krijohen larg familjes e tjera. Të gjitha këto elementë janë e çrregullojnë atë mënyrën e sjelljes. Dhe në përgjithësi këto janë pasojë e një kulture patriarkale të trashëguar, si më thënë, e cila duket që nuk largohet kollaj. Dhe pavarësisht se tani ai jeton në Greqi dhe punon atje,
është një proces akulturimi akoma i pa realizuar tek ai. Domethënë, ai nuk ka mësuar të respektoj njerëzit përreth tij, nuk ka mësuar të kuptoj se nuk është vetëm ai në këtë botë, se ai është i detyruar të respektojë liritë të tjerëve, dhe aq më tepër një grua e cila është nëna e fëmijëve të vet, që ka vlera të jashtëzakonshme në raportet me të tjera me radhë. Po kjo mungesë në përgjithësi është lidhet me mungesat që ai duhet këtë pasur, që nga fëmijëria e hershme dhe deri tani me problemet që mund të kalojë ndoshta në atje ku është. Sepse raportet familjare që më tepër kur ke dy fëmijë, kur ti nuk ke paragjykime ose prapë mendime për raportet që mund të kesh me bashkëshortën, një fakt i tillë që ajo do të shkojë ke pra për të ka rëndësi familja, zoti Dragoti, si e gjykoni? Fakti që mund ketë patur probleme gjatë fëmijërisë, çfarë do të thotë që familja e tij mos jetë aq e rëndësishme sa që duhet jetë? Për mua këto janë faktorë kryesisht personal që kanë përcaktuar sjelljen e tij. Domethënë, sepse mungesa të ardhurash kemi të gjithë në kuptimin e mirëfillt fjalës, këto shkaqe potenciale që kanë të gjithë tjerët, papunësitë e këto gjërat, janë element të rëndësishëm të shoqërisë që në fakt janë shkaqe potenciale si të qoftë. Nuk janë këto shkaqe të mirëfillta që të shtyjnë drejt për drejt. Këto krijojnë situatën e mundshme ose krijojnë një konfiguracion të strukturës poshtë ose rreth teje. Pa ajo që shtyn drejt për drejt është një motiv më personal. Në këtë rast, motivet e tij ne nuk i dim të gjitha motivet që kanë shtyrë natyrisht. Por mund të kenë lidhje me faktin që ai është i paftë të kontrollojë impulset e veta. Dhe impulset nuk kontrollohen kryesisht nga temperamenti, nëse je tip koleriku që je impulsiv, po si të qoftë, mund të edukohesh për ta ekuilibruar atë impulsin. Mund të jesh personalitet kompulsiv, obsesiv, që zakonisht janë këto njerëzit të dhunshëm që reagojnë edhe në format të dhunshme ndaj gjinisë tjetër, ndaj grave, qoftë formën e përdhunimit apo të abuzimit me fëmijët apo gjëra të natyre. Dhe këto kanë dhe origjina kryesisht neurotike apo çrregullimet sisteme hormonale të natyre, po më tepër si të qoftë të edukohen nëse ti kalon në një fëmijëri në një mjedis sociale të tjera, nëse rritesh në kushte të izolimit, kushte larg familjes, larg shoqërisë, ty të mungon ajo edukimi bazë, si më thënë, i shoqërisë, dhe kjo të bën që të mos kesh ekuilibret e mjaftueshme në sjelljet e tua. Kjo do thotë që po thoni profesor që këto nuk janë ngjarje, le të themi, sporadike, duke ditur në kuptimin që natyrisht ata kanë pas marrëdhënie konfliktuale. Duke ditur nëse ne dim për shemb të kaluar problematiket ose fëmijërin problematike të një individi, mund ta parashikojmë një sjellje të agresive në të ardhmen apo është e vështirë kjo për ta? Natyrisht, nëse ai ka një formim të saktuar që i krijon një profil të mundshëm të një dhunuesi të ardhshëm, ne mund ta parashikojmë atë. Po shoqëria është kaq e hakatur dhe kaq e paqartë dhe pasigurt me veprimet e veta sa ne nuk kemi qartësi ne nuk mund të planifikojmë dot perspektivën tonë të punës apo të marrëdhënies profesionale apo të ardhmes fëmijëve, pikërisht për shkak të këtij fluiditetit dhe paqartësisë që funksionon në kohën tonë sot këtu, dhe aq më tepër për ata që kemi në lagje apo për mjedisin komunitar apo për të afërmit tanë, cilët ne kemi filluar të shkëputemi gradualisht. Tani jemi në një moment që kultura individualiste është domosdoshme që ti të përshtatesh me nevojat e kohës. Ne deri dje kemi, edhe sot akoma jetojmë me kulturën kolektiviste, ku secili është i varësuar nga tjetri, domethënë secili duhet kujdeset për të tjerët dhe edhe si më thon shoqëria funksionon mbi këtë bazë, mbi bazën e pronësisë, mbi nivelin e një hierarkie patriarkale ku i pari mi madhi ose burri është ai që komandon, që drejton, dhe që i mendon gratë ose fëmijët si pronën e vet dhe kanë ndjenjën e obsesionit të vazhdueshëm që kërkon ta ketë në kontroll situatën e tyre vazhdimisht. Dhe kjo lloj kulture është ajo që mban varur dhe shtrëngon fort çdo njeri prej nesh. Se do ta diskutojmë edhe në këtë koncept. Zonja Dibra, ju si e pat këtë ngjarje? Kemi qenë gjithë në këtë atmosferën festive, vjen një ngjarje e tillë. Çfarë përshtypje ju lë? Që
Jemi në Shqipëri, ndodhin këto gjëra, apo çfarë po ndodh me Nisur nga jo që ju sapo transmetuat, por edhe nga çka është transmetuar këto ditë në lidhje me këtë ngjarje, duke mos njohur dhe një background shoqëror të personit që ka kryer krimin, dhe sigurisht para se të kryej krimin ka kryer dhunë ndaj gruas. Do të them vetëm një gjë, që dhuna ndaj gruas, apo në përgjithësi e cila në formën e saj më të lartë është në vrasjen e gruas, nuk ka as kufinj gjeografik, nuk ka as dallime klasore, as ndryshime të moshës, por ka një rrënjësim që unë do të quaj në historinë e vetë njerëzimit. Pasi nga të dhënat që jepen, ose që të paktën të dhënat që lexojmë referuar burimeve shumë serioze, në qoftë se ne dhunën ndaj gruas do ta konsideronin si një smundje, nga një studim i bërë nga Universiteti i Harvardit, del që dhuna ndaj gruas e konsideruar, po ta them si smundje, është më përpara se sa të themi gratë të cilat preken nga smundja e kancerit dhe gjithë smundjet e tjera. Dhe kjo është pra është fenomeni më i gjerë se sa absolutisht është një dukuri, absolutisht është një dukuri universale, atë që sapo thash, pra nuk ka kufij gjeografik. Është një studim botror, global për këtë shoqëri apo për në përgjithësi për gjitha shoqëritë, duke e konsideruar atë që kjo dhunë ushtrohet vetëm në vendet e varfra, por edhe në vendet e pasura dhe vendet e emancipuara. Pastaj biseda do të ishte shumë më e gjerë. Nisur nga kjo që ka ndodhur në Shqipëri, nuk është as rasti i parë. Duke shpresuar që të jetë rasti i fundit, sigurisht të gjithë duhet jemi të përgjegjshëm për të kuptuar dhe për të zbuluar shkaqet. Profesor Mondi foli si specialist dhe profesionist dhe këto gjëra me cilat profesori është marrë, besoj se janë të gjitha shkaqet e mundshme, të cilat çojnë pastaj në një veprim ekstrem, siç ishte rasti. Unë jam i bindur që askush nuk i ka studiuar këto, ose nuk e ka parë këtë individ me këto problematika. Megjithatë, unë nuk do ta quaja dhe nuk do t'i pranoja pretekstet që ai nxjerr, ose siç është deklaruar që ishte i pirë. Unë besoj se ka shumë njerëz të cilët kthejnë një gotë dhe mund të jenë jo në gjendje normale, por që nuk marrin një thik për të vrarë gruan apo një të afërm të tyre. Ky është thjesht një pretekst, nuk do ta quaja as pak një argument i cili do t'i lehtësonte dhe t'i justifikonte veprimin. Pra, për t'i justifikuar një veprim, kur e di shumë mirë që ajo është gruaja jote dhe për më tepër jo thjesht bashkëshortja jote, por është nëna e 2 fëmijëve të tu, pra nuk ka arritur të mendoj mirë se po vras të, po fëmijët me këtë do t'i lë, se ai do burgoset, është normale që për krimin që ka kryer do marrë ndërshkimin e duhur. Unë do ta shifja një çik çfarë bëjmë ne si shoqëri për të parandaluar ose për të mos lejuar deri në krime të tilla. Sigurisht, nëse ne arrim të zbusim dhunën ndaj gruas, dhunën ndaj vajzave, do të shmangim atë aktin final që është vrasja dhe ekzekutimi ose marrja e jetës në forma të ndryshme të gruas apo të vajzës, sepse kemi edhe rastin e dytë që është për mua edhe më i rëndë se sa rasti i parë. Se aty ka përshtypje mund kemi edhe nuancën racizmi, po do ta diskutojmë. Absolutisht, do ta diskutojmë pak më ashtu. Kështu që ndaj të njëjtin mendim me profesor Mondin, jemi shokuar, siç jemi shokuar në raste të ndryshme, kur disa muaj më përpara u shokuam, nëse kjo ngjarje ndodhi në Ballsh, në mes të Tiranës ndodhi një ngjarje tjetër kur bashorti vret gruan, e cila ishte një grua zonjë gjyqtare. Zonja besoj niveli më i lartë i përfaqësimit. Pra, e kam fjalën që prandaj thash që nuk ka kufij gjeografik, se kjo ndodh në qytet, kjo ndodh në fshat, kjo ndodh jashtë, kjo ndodh në Amerikë, ndodh në Itali, për shembull në Itali, rastet e dhunës ndaj grave përsëriten çdo 72 orë. Çdo 72 orë? Çdo 72 orë. Një rast në 2018, në 10 muajt, pra deri në ditën ndërkombëtare të dhunës ndaj grave, që është 25 nëntori, ishin regjistruar si raste, çdo 72 orë ka një dhunë ndaj gruas apo ndaj vajzës, e cila në disa prej këtyre rasteve është edhe deri në ekzekutim dhe në marrje të jetës. Dhe çepani ju si e pat këtë ngjarje? Ku i shikoni rrënjët e atij akti makabër? Si gjitha rastet e tjera, është një rast i cili na rishokon si shoqëri, neve e ndjekim, e kalojmë, pastaj gjejmë një rast tjetër, pastaj një rast tjetër më mbrapa, dhe kjo është gjë e tmerrshme që nuk ndalon kurrë.
Dhe kemi patur shumë raste në rritje, fatkeqësisht të jo vetëm të dhunës ndaj grave dhe vajzave, sepse siç tha edhe profesoresh Dibra, ka 1 në 3 është statistika në të gjithë botën, pra 1 në 3 gra është e dhunuar në një formë dhe në një farmase, sepse ka edhe dhunë psikologjike, dhunë seksuale, dhunë fizike, pra ka shumë lloje të dhunës, në cilat një grua ose një vajzë mund të jetë viktim. Në rastin e vrasjeve të shumta të grave dhe vajzave që po ndodhen në Shqipëri, unë do të thoja që përtej patjetër shkaqeve sociale, psikologjike, unë do të thoja që shkaqet kryesore lidhen me mentalitetin. Mentaliteti i gruas si një pronë e burrave të familjes së saj. Pra njëherë si pronë të atit, kur është në familjen e vet, dhe më pas si kalim si në pronësi të burrit. Pra një burr i cili mendon se ka të drejtën për të penguar gruan e tij të shkojë ku të doj dhe të bëj çfarë të doj. Në këtë rast tek familja e vet, ëh? Tek familja e vet, prandaj them ku të doj dhe çfarë të doj, sepse është një njerëz tërësisht i lirë, pa zinxhir që e lidhen me asnjë lloj njeriu tjetër, e ka gabim që në fillim. Pra mentaliteti fillon gabim në mënyrën se si trajtohet familja në Shqipëri. Pra një familje pa barabartë, e pa shëndetshme, e cila fillon me një person i cili mendon se ka në pronësi një person tjetër dhe cili mund të kontrollojë sjelljet apo të drejtat e personit në fjalë, që është gruaja, bashkëshortja apo edhe vajza. Të gjitha këto mentalitete, duke menduar se shoqëria është në zhvillim dhe neve mundohemi të ecim përpara, neve pikërisht prandaj shokohemi kur ndodhin ngjarje të tilla, sepse mendojmë se nuk ekzistojnë më të tilla mentalitete të prapambetura dhe patriarkale, të cilat duket sikur na rriçojnë pas në vitet 800 apo në epokën e gurit. Pse? Sepse ne pak nga pak, në një farë mënyre, i ushqejmë edhe vetë. Dallimet gjinore dhe stereotipet gjinore, cilat më pas krijojnë dasi. Që në momentin që ne japim një djalit vogël një armë për të luajtur, dhe i themi, kjo është lodra jote, arma, makina, roboti, dhe vajzës nga ana tjetër i themi, cila është lodra jote? Lodra jote është kukulla, kuzhina, apo ato fshesat roz me cilat luhet, dhe këto rroba dhe këto bizhu. Ti luaj me këtë, çfarë ndodh? Në tërë botën, nuk është se kemi vetëm ne këtë, apo jo? Po patjetër që po, por në disa vende për shkak të kulturave është më e theksuar, dhe në disa vende të tjera për shkak të kulturave ka një lëvizje më të qartë dhe një mbrojtje më të mirë të drejtave të njerëzit përtej gjinisë. Ka një problematik në Shqipëri e cilën unë do ta ndaja në tre shtylla kryesore. E para është parandalimi, siç po thoshim. Dhe parandalimi vjen nga edukimi, që fillon nga familja. Familja duhet të ketë kulturën e mjaftueshme për të trajtuar njësoj dhe vajzat dhe djemt, për t'i bërë ata të kuptojnë që sapo lindin kanë të drejta të barabarta dhe janë dy persona tërësisht njësoj të lirë për të bërë çka duan në jetë. Pra jo vajza që bën punët, duhet bëj punë të shtëpisë, shkon te burri dhe duhet të jetë shërbëtore e familjes, as djali i cili ka për detyrë patjetër dhe rolin kryesor që të mbajë familjen me para, dhe nëse nuk gjen punë, është i paafërt të mbajtur familjen dhe kjo e çon atë në depresion pastaj kur rritet. Apo një çun që s'duhet të qaj, sepse është burrë dhe burrat nuk qajnë, edhe një vajzë tjetër e cila qajnë gjithkohon se kështu e kanë gratë vetëm qajnë. Këto janë stereotipe të cilat neve në jetën tonë të përditshme edhe sot vazhdojmë t'i përforcojmë në një farë mënyre edhe në pak automatike, të cilat na sjellin në marrëdhënie të ndara mes njëri tjetrit dhe në role gjinore, të cilat kur shkojnë në ekstrem sjellin pasoja ngjarje të tilla për cilat neve shokohemi. Po ne shokohemi kur shohim rezultatin. Do ta diskutojmë sepse kam përshtypjen shumë njerëz që po ju dëgjojnë tani ndoshta nuk janë dakord me mënyrën se si ju i qaseni kësaj problematike. Kjo është shoqëria jonë, se ju po flisni për gjëra që njerëzit nuk i kanë, për shembull, t'i japësh djalit një lodër që lidhet me natyrën e tij të djalit, besoj kam përshtypjen që është një fenomen. Cila është natyra e djalit? Të luajë me armë? Kjo është pyetja.
pra të jetë agresiv, natyra e djalit është që të zgjedhë të jetë kushdo qoftë që ka dëshirë dhe të zgjedhë të luaj apo në një të ardhme të një profesion i cili e kompleton dhe bën të ndihet i lumtur. Çfarë problemi ka të kemi një djalë parukier apo një djalë berber do ta quanim neve, apo një vajzë e cila është inxhiniere, e cila është generale e forcave të armatosura. Cili është problemi? Problemi është që neve nuk i lejojmë njerëzit të jenë të lirë për të zgjedhur atë që duan të jenë në jetë. Do të zgjedhin vetë lodrat, jo të orientojmë neve. Pikërisht. Pra fëmijët duhet të jenë të lirë që nga fëmijë dhe derisa të jenë të rritur dhe pastaj edhe kur të zgjedhin personin e jetës si në rastin e vrasjes në familje. Ne themi që prindri është, le themi, kujdestari i fëmijës të paktën deri në 18 vjeç. Patjetër, është e mundur sepse këtë gjë duhet ta bëjë edhe shkolla, pra nuk është vetëm prindri, është sistemi arsimor i cili duhet të krijojë një panoramë të tillë dhe një kompleksitet të tillë edukimi, i cili parandalon sjelljet e pashëndetshme që ndër të cilat nuk është vetëm dhuna ndaj me bazë gjinore, është edhe bullizmi, pra është gjithmonë dhuna ndaj më të dobtit, të cilin ne fatkeqësisht e promovojmë shumë në Shqipëri. Kjo është e vërtetë. Anila, kthehemi pak tek sepse ti e marr shumë edhe me legjislacionin, pavarësisht se ka një përmirësim të ndjeshëm dhe legjislacioni gjithnjë përmirësohet duke u parafruar me atë të Bashkimit Evropian në raport me dënimin e dhunës ndaj grave. Ky fenomen nuk po zhduket. Së pari si shprehet ligji në raport me dhunën ndaj grave? E para njëherë për krimin e gruas, ligji është shumë i qartë. Ka burgim të përjetshëm. Burgim të përjetshëm? Po, në rast se me paketën në rastin e Ballçit autori është për burgim të përjetshëm, s'ka çfarë. Nuk ka gjykim shkurtuar, patjetër dhe nëse ai ka pendimin më të thellë, nuk ka asnjë rrethan lehtësuese, aplikohet burgimi i përjetshëm. Pra autori gazmend musta rrezikon ose më mirë të themi duhet dënohet me burgim përjetshëm. S'ka rrezikon. E thot legjislacioni këtë gjë. Thot qartë. Pra nuk ka gjykim shkurtuar, hyn tek krimet e rënda. Konsiderohet krim i rënd. Unë kam vrejt Denis përpara se të flas pak për këto çështje gjyqësore, meqense i kam ndjekur dhe di se po ndiqa me shumë vëmendje. Të gjithë ata që vrasin një femër fillimisht nuk mbajnë mend gjë. Pastaj fillojnë dhe sulmojnë viktimën. Pra hedhin fajin te viktima dhe pastaj fillojnë dhe kërkojnë mëshirë. Në fund të gjithë pendohen. Me përjashtim do të përmend vetëm një. Nga çështjet që kam ndjekur në proceset gjyqësore, të gjithë pendohen. Së pari për fëmijët, pastaj kuptojnë se çfarë kanë bërë. Vetëm një person më ka bërë, më ka bërë habi, është vrasësi i Fildes Hafizit. Ai mua më është dukur shumë i ftohtë për te i ka fazë gjatë procesit gjyqësor. Pra nuk kam parë pendes. Të tjerët që unë kam ndjekur proces gjyqësor janë shfaqur dhe pendohen. Pra nuk shtiren, por pendohen për çfarë bëjnë. Po kjo nuk do të thotë asgjë. Gjatë 20 viteve që kam ndjekur krime ndaj femrave, kam kuptuar se ata njerëz që marrin jetën e një gruaje kanë 3 portrete të njëjta. I pari është vrasësi për nder. Në Shqipëri kemi patur vrasjen e fundit për nder në 2014, një vajzë shtatzan u vra nga jati në Dibër. Po kemi patur dekadën e fundit vrasje të tjera për nder. Kemi patur Afërdita Faca në Shkodër, kemi patur 2 vajza në familjen Qinami në Tiranë, edhe në familjen Margegaj po në Tiranë, të ardhur në Tiranë për shkak të lëvizjeve tjera dhe nuk përballonin dot se vajza e tyre po kthehej në orët e vona të darkës ose ishte larguar me një person me të cilin ajo nuk pranoj nga familja të frekuentoj, vrasi parë, vrasi për nder. Paktën gjithmonë preferoj të referohem, pra të gjitha ato gra dhe vajza kanë një emër, ato vajza që janë vrarë dhe ato nona dhe ato gra që janë vrarë nga në familje, veçanërisht në streon më të sigurt. I dyti është vrasi pasionit. Janë vrasës si kurse vrasja e Ariola Muratit në janar 2018, studentes juridiku, të shokuam të gjithë, e mbani më në besoj në mes të Tiranës, në mes të ditës, kishte kërkuar ndihmë, donte të aplikonte për kemi vrasjen e Xhulietës në rrugën Don Bosco. Pastaj, kjo është pjesa dërmuese, gjithmonë çfarë vërej unë në përditshmëri, është krimi brenda në familje. Është ajo nëna, ajo gruaja që sfidon mbyllë dritare, nuk do ta mbyll dritaren.
kemi Ariana Shaholli në Durrës, në përditshmëri, në ato zënkat e çiftit, në ato që e than shumë bukur, në atë rutinën, në atë sfidimin e roleve dhe në marrjen përsipër të përgjegjësive. Këtu shënohen krimet më të rënda. Ne shohim, pra për arsye krejt banale, thjesht për të treguar autoritetin. Në 2018 ka patur 15 gratë vrara. 15 gratë vrara, po. Po. Këta janë të dhëna zyrtare të pranuara nga policia. 11 prej tyre janë vrarë në shtëpi. 11 prej tyre. 4 janë vrarë aksidentalisht sepse ishin në vendin e gabuar në momentin e gabuar. Pra ishin për shembull Gristelda që u vra në fund vitit, Silvi që u vra në Shkodër me Berçamën, bashkëjetuese e ish policit. Pra, por pjesa më e madhe janë në familje. Krim në familje. Po. Pra nga bashkëshort ose ish bashkëshort. Mund të kenë qenë gra me urdhërmbrojtje, por urdhërmbrojtjes nuk ka funksionuar. Po. Gra që nuk e kanë denoncuar kurrë dhunën, me shpresën se një ditë do të përmirësohej situata në familje, dhe të gjitha llojet e kësaj. Ne e dim shumë mirë se, dhe unë shpeshherë kam mëshuar fort në Top Channel, raportimit të rasteve të dhunës dhe për të nxitur gratë, kam qenë një nga njerëzit që faktikisht edhe përpara se ligji hynte në fuqi për urdhrin e mbrojtjes, i kam dhënë shumë vëmendje dhe kam kushtuar shumë kohë për të ndërgjegjësuar në rast të parë gratë. Jo, e di pse të pyeta se dhe për të thënë, ja të tregoj. Për të thënë grave se ato duhet ta denoncojmë e para njerë, duhet ta denoncojnë dhunën. Kjo është shumë e rëndësishme. Ju e dini mirë se në çdo institucion, veçanërisht në komisariatet dhe në drejtoritë e policisë, janë disa pankarta, disa parulla me një femër me sytë nxirr, me sytë e fshirë, me një numër telefononi aty. Ai nuk është rastësisht ai numër, duhet telefonojnë. Kushdo që po si është niveli i denoncimeve? Ka ndonjë shifër? Po, ka denoncime, ka kërkesa për urdhërmbrojtje, 75% dhe kjo është një shifër zyrtare e policisë shtetit, 75% në totalin e urdhrave të mbrojtje. Qose në Shqipëri ka urdhërmbrojtje dhe vllaj kundër vllajt e tjera, pra ka në disa dimensione, pjesa dërmuese e tyre janë nga gratë. Këto janë të dhëna zyrtare. Pra femra që kërkojnë urdhërmbrojtje. Pastaj do ndalemi funksionojnë apo jo. Përse femrat në gjykat kur shkojnë për urdhërmbrojtje tërhiqen. Pastaj diskutojnë këtë pjesë. Është çështje tjetër, por është pjesë e gjithë komponentit. Fatmirësisht është ndryshuar ligji dhe në këtë pjesë që nuk tërhiqen dot më ose vijon. Vazhdon. Pse është ligji pavarësisht tërheqjes, çështja vazhdon. Ky është një përmirësim. Ligji civile është, domethënë, vijon kryesisht. Jo, mua më bëri përshtypje fakti që se ka një verdikt për gjithë autorët. Është dënimi me burgim për jetën, po prap kjo nuk i pengon, nuk kanë informacion ata profesor apo nuk e gjykojnë në këtë prizëm. Skala ndërgjegjësimit nuk është e plotës me sa duket media. Ndoshta duhet një punë më e madhe benedikisht. Kështetarë si puna anilës janë shumë të pagët me sa duket edhe nuk e ndërgjegjëson si duhet ose të japi modelet e ndëshkimit. Sepse janë shumë të rëndësishme modelit në ndëshkim. Pikërisht pra, kjo është ndëshkimi e trëm njeriu më shumë se shpërblimi. Absolutisht. Ai që ka vrarë një grua, mund të marrë dhe shpërblime nga shokët e tij dhe miqtë e tij, thonë bravo, mira bëre, grua kështu duhet bërë tjera më radhë nga. Kishim rastin e Fierit, ndjesë ndërpres që varrimi i burrit ishte me 1000 veta, e varrimi i vajzës që kishte vrarë ai ishin 5 veta se ishte turp i madh. Ndërkohë duhet të ndërgjegjësohet opinioni për rastet për modelin e ndëshkimit. Domethënë këto njerëz janë përjetësisht të dënuar, ligji funksionon kështu, nuk ka tolerancë, policia nuk tolerojë dot, etusia, prokuroria nuk falin, nuk marrin para, nuk tolerojnë. Nuk ka shpëtim pra le të themi. Ka shpëtim. Po ky opinion është shumë i rëndësishëm sepse se tha një element rëndësishëm Anila që ata pendohen, si duket e kuptojnë që çfarë kanë, çfarë u pret edhe pendohen. Ata pendohen sepse nuk janë mësuar të ndëshkohen. Nëse po të ishte ndëshkuar dhe politika kështu, gjërat do ecin shumë mirë në Shqipëri. Po të paktën këta të dhunshme që vrasin, ata do të aprovojnë ndëshkimin në opinion, domethënë në nivelin publik. Ka ndëshkim publik. Në mënyrë që të edukohen të tjerët, në mënyrë që të shpëtojnë gratë të tjera. Dhe kjo është një mënyrë ose një model shumë e rëndësishëm. Dhe ata gjatë jetës së tyre nuk kanë provuar kufizimet kësaj natyre. Jo, pak nga pranojmë në këtë rast politika ka bërë punën e vet. E ka çuar legjislacionin në atë pikë sa politika bën ligjin, po vullnetin nuk mungesa e vullnetit e nxjerrja shloi ligjin. Ligji është funksional kur s'ka vullnet nga organet e drejtësisë, s'ka vullnet nga denoncuesit, nga policia, nga elementë tjerë.
Në këtë rast nuk mund të them që s'ka vullnet për ndëshkimin e tyre, por fakti që ky ndëshkim do të ketë një reflektim të gjerë në opinion shoqëror. Media, si rasti i këtij emisioni, dhe gazetar me fjalë me integritet që mund të denoncojnë plotësisht dhe realisht rastin, janë domosdoshëm për të krijuar një përshtypje në opinionin shoqëror dhe sidomos tek burrat. Edhe për t'ju dhënë edhe një lloj sigurie edhe grave që të reagojnë fort, që të reagojnë, si më thënë, gjithmonë ndaj dhunës, që dinë ku të shkojnë, çfarë të bëjnë, ashtu siç thani la pak më parë. Po kultura jonë përgjithësi në momente qetësie na kthen në atë tribalizëm. Në shoqëri tribale. Në shoqërinë e të shkuarës. Dhe në momentet caktuara. Talim pyetja është si ta ndryshojmë atë që tha dhe Elvira, ajo është. Unë jam dakord plotësisht me atë lloj modeli, po për që realisht është një model që ndoshta ekziston në përqindje shumë të ulta. Do 50 vjet e më shumë që të zëvendësojë një kulturë tjetër. Po që ndryshoj kultura patriarkale, të kthehet në një kulturë individualiste, do duhet dhe një zhvillim përkatës ekonomik, politik, social i vendit, si më thënë. Sepse në kushtet e një mungese të zhvillimit, ajo kultura, ignoranca kulturore do mbetet e tillë, është si një inkubator. Ajo pavësia për të zhvilluar e bën njeriu që të mbetet i izoluar dhe të jetë i çekuilibruar dhe të mos kontrollojë impulset e veta. Kështu që edhe ky rast, edhe i rasti tjetër në Korfuz janë lidhen kryesisht me një, për mendimin tim, lidhen pikërisht me një edukim të gabuar në periudhën e fëmijërisë edhe në periudhën e tanishme, sepse me siguri, domethënë shumica migrantëve në Greqi, migrantëve shqiptar, janë përshtatur, janë integruar dhe janë në nivele, domethënë, shumë lartë se sa ne që jetojmë në Shqipëri në kushte më të vështira se ata. Në një studim që ka bërë para disa vitesh me 2 profesorë grek, studiuan personalitetin mendor të shqiptarëve që jetojnë në Shqipëri, të shqiptarëve emigrantë në Greqi dhe të grekëve në Greqi. Në Greqi. Dhe për shembull një parametër i personalitetit mendor, siç është anksioziteti, emigrantët tanë në Greqi ishin anksios, më të stresuar, se sa grekët vetë të Greqisë. Por shqiptarët që jetonin në Shqipëri ishin më anksios se sa emigrantët në Greqi. Se sa shqiptarët në Greqi? Se shqiptarët në Greqi. Arsyet cilat ishin? Sepse ne pavarësisht se jetojmë në një mjedis tonë, nuk i kemi kushtet e mjaftueshme për të mbrojtur nga stresorët e mjedisit, siç janë mungesa e punës, paqartësia e armës, siguria etj. Ndërsa ata janë përshtat disi në një mjedis komunitar e tjera. Por ka dhe emigrantë si puna këtij të Korfuzit, të cilët jetojnë jo në një mjedis komunitar, janë asocial si tipa për shembull, edhe mund të jenë të izoluar, pa integruar. Dhe të rritesh në mënyrë të izoluar ose të jetosh atje në mënyrë të izoluar, duke bërë punë ndryshme, pa komunikuar me njerëzit, pa marrë dhe pa dhënë informacion dhe kulturë, ti rritesh si një njeri që rritesh mes të ujqve në një fole, ose në një pyll me kafshë të egra, dhe i tillë do mbetesh, i pa aftë për të kontrolluar impulset e tua, i pa zoti për të arsyetuar një veprim ose një vendim të caktuar. Pra, në të gjitha situatat ti mbetesh i izoluar nga shoqëria. Shoqëria është ilaçi më i mirë për çdo njeri. Domethënë, terapia që mund të bëjë secili prej nesh është thjesht në shoqëri, duke diskutuar, duke marrë, duke dhënë informacione të tjera. Dhe ky proces mungon te këto njerëz të izoluar, sepse janë emigrantë izoluar në kuptimin herë me leje, pa leje, në kushtet që s'din të komunikojnë ose s'pranojnë nga mjedisi ku janë e tjera. Dhe këto pastaj i lëvizin atë, si më thënë, mënyrën e të menduarit dhe i japin të drejtën të bëjnë çdo gjë. Unë do ta ja theksin tek edukimi. Okej, po pyetja është sepse mua më pëlqen si ide kjo, si bëhet, ose të hedhim pak në një ide, si bëhet shoqëria nga patriarkale ta kthejmë në shoqëri individuale, pra ku individi është, le të themi se le ta pranojmë, realiteti është tepër i zymt në këtë. Edhe në rastin e Ballçit, në rastin më të mirë, gruaja dhe motra e saj nuk do ishin vrarë, por dhuna ishte e pranishme, sepse ai nuk refuzonte që t'i çonte t'i lindte të shkonin tek. Ky është preteksti sepse ne nuk e dim të vërtetën se çfarë ka ndodhur.
Pra, ajo që ne dim në të vërtetë është që ai vrau 2 gra. Pastaj se çfarë ai dushmon atje që nuk e lash dhe nuk më la, etj. Unë besoj, thash edhe një herë që edhe nëse ishte në gjendje të dehur, është thjesht një pretekst i cili nuk është justifikim për veprimin që ka bërë. Edhe duke vijuar pak presërmendin, por edhe Edlirin në lidhje me edukimin. Edukimi është themeli dhe shtylla e shoqërisë. Nëse do t'i bënim pyetje vetes dhe për ta ndëgjuar dhe publiku, cila është sot familja shqiptare? Pra, ai është një emigrant i cili shkon punon për arsye ekonomike dhe ka lënë familjen bashkë me 2 fëmijë për të rritur në Ballsh. Që këtu një bërtham e shoqërisë është e shpërbër. Pra i kthehet për fund vit dhe sigurisht ka pretendimet e veta në lidhje me familjen e vet. Ai nuk ka realizuar në radhë të parë detyrën e vet si bashkëshor, pra si krye familjar për të qenë pranë familjes. Nëse ti do të emigrosh, merr gjithë familjen dhe emigro. Nëse ti nuk mundesh të emigrosh, atëherë merr atë shatin dhe puno tokën që ta ka dhënë që e ke, apo shko puno tokën i dikujt tjetër. Brenda fshatit, në mënyrë që kjo bërtham të mos shpërbahet. Çfarë ndodh sot në shoqërinë shqiptare? Sigurisht nuk jam eksperte e sociologjisë dhe për të ashtu, por sigurisht jam një vërejtuese shumë e sqimët e asaj që ndodh brenda familjes shqiptare. Po të shohim jetën, qoftë në qytet, qoftë në fshat. Sigurisht nuk kemi me një familje të lidhur. Ku një familje sot mblidhet vetëm ndoshta në drekën e ditës diel, edhe mundet edhe jo, ndërsa gjatë gjithë javës një grua ose edhe një krye familjar që ka një aktivitet të vetin, pra ka një dyqan ku punon qoftë si shitës, por edhe mund ketë aktivitetin e vet, e hap në orën 7 dhe mbyll në orën 12 apo në orën 10 të darkës. Dhe ne jemi të kënaqur se themi që dyqani është hapur dhe mund shkojmë të blejmë atë që duam të blejmë në çdo orë të ditës apo deri në orët e vona të mbrëmjes. Ndërkohë që kanë fëmijë të cilët duhet t'i çojnë në shkollë, por preferojnë paguajnë atë 30.000 lekshin që të vi mikrobuzit, i marri fëmijët dhe t'i çojë deri në shkollë dhe t'i sjelli përsëri nga shkolla. Unë do t'isha për disa masa të cilat do të ndihmonin që familja shqiptare të ishte më e mbledhur. Që do thot çfarë? Nëse, kemi punën administrat, kanë orare zyrtare etj. Por pjesa më e madhe janë të vetpunësuar ose të punësuar diku tjetër. Atëherë, a mundemi, siç ndodh në botën demokratike, që dyqaneve t'i vëmë një orar? Pra dyqanet të punojnë 4 orë para dite dhe 4 orë mbas dite dhe koha e drekës t'je koha kur gruaja apo burri të paktën të jenë në shtëpi dhe mos i lënë fëmijët dadove dhe mos i lënë fëmijët gjysheve, do bëjnë shumë mirë ta bëjnë edhe atë, por të rinë pak më shumë kohë me fëmin. Jam dakord, po të ndërhyj pak këtu se mos vallë bie ndesh me konceptin e gruas në karrierë që në perëndim është shumë i zhvilluar ku gruaja vazhdon karrierën, fëmijët i rrit dadoja se pak a shumë po kundërshton këtë? Jo, nuk po kundërshtoj as pak atë. Edhe gruaja në karrierë do gjej mënyrën për të edukuar dhe për të qëndruar pranë fëmijës. Unë kam perceptimi është jo vetëm nga unë, po nga gjithë ne besoj që prindërit rinë shumë më pak me fëmijët. Pra, nëse dhe themi që ta edukoj shkolla. Shkolla është një komponent edukimi, po familja është një komponent po aq i rëndësishëm i edukimit. Unë kam përshtypjen që këtu kemi filluar të çedojmë dhe fajin ja hedhim shkollës. Po të shohim kurrikulën e shkollës, sigurisht që sot kemi më shumë lëndë të cilat merren me edukatën qytetare. Në krahasim po flas me brezin kur unë jam edukuar, pavarësisht se gjërat kanë ndryshuar. Pra, mos t'ia vëmë gjithë fajin shkollës. Unë gjykoj që ne si shoqëri duhet hedhim syt tek familja, sepse fundja fundit ajo është bërthama e një shoqërie që po u shpërbë ajo, është e vështirë që pastaj ti të lidhësh shoqërinë. Jo po marrëdhënia, jo unë nuk të lë te nëna tek baba, këto janë konflikte të cilat nuk është thjesht një konflikt kaq i vogël që prodhoi atë dhunë dhe pastaj deri në ekzekutimin e gruas. Këto janë gjëra që ajo familje në bërthamën e vet nuk ka funksionuar mirë dhe u gjet një pretekst që ti do të shkosh te nëna dhe baba dhe unë nuk po të lë të shkosh te nëna dhe baba, apo siç e tha dhe Anila, hape apo mbylle dritare. Për mua janë nuk janë. Kjo është vërtet plot, domethënë pjesa njerëzit e afërt të tjerë ndikojnë ose negativisht ose pozitivisht në të proces edukimit. Dhe unë besoj që ai që ishte kthyer nga prindit e vet në shtëpi,
Po, i qartë, se mund këtë pa ndikimi edhe nga familja. Mund të këtë marrë një goditje nga prindë, një dozë anti-grua nga prindët e vetë. Mund të këtë forë keqe të tjera. Dhe a i ka ardha ty i mlefosur, i ngarkuar, por nuk flasim për një njeri, flasim për një njeri në moshë madhore, pra nuk është se ishte në një moshë atje dhe babai 2 fëmijëve. E kanë ushqyer prindrit me atë nuk janë gjëra që ndodhin kaq vriste kaq shkollaj komshiun apo një person që kalonte rrugë me kaq shkollaj lëksa vrau gruan, pra kjo është pikërisht. Do me thënë, gjithmonë kthehemi të kjo pjesa, që neve gratë dhe familjes i konsiderojmë si pronë me cilën mund të përdorim si të duam dhe edhe një moment caktuar të abrasim, të edhim nga balkoni, qarë nuk në kanë digjuar veshët në këtë pjesë. Për të kthyer edhe njëherë të pyetja që bëre si mund të bëjmë. Neve kemi nisur me hapa konkret dhe kemi nisur të punojmë me të rinjt, duke menduar se është shumë e rëndësishme që nga mosha e vogël fare, po ne kemi nisur punën me fëmijët që nga 10 vjeç deri në 18 vjeç, me 460 të rinj nga gjimnazet dhe shkollat nëntëvjeçare të Tiranës, me një akademi të cilën ne kemi quajtur Fuqizojmë të rinjt pra ndalojmë dhunën, me disa koncepte dhe nisma kryesore që kanë lidhje me stereotipet gjinore, kanë lidhje me vlerat personale dhe vlerat e familjes, respektin ndaj vetes, respektin ndaj tjetrit, të drejtat e njeriut, hapësira jote, hapësira ime, me konceptin e marrëdhënies së shëndetshme, pra kur një marrëdhënie fillon të bëhet e pashëndetshme. Si e keni parë realitetin? Si është realitet tek ky brez i ri? Pikërisht, është shumë interesante se si brezi i ri që ne kemi gjetur, flas për ata 463 se besoj janë të ndikuar nga prindrit që e kanë një mentalitet patriarkal. Kemi hasur një mungesë tërësore të informacionit dhe kjo nuk është bërë vetëm me të rinjt, por është bërë edhe me mësuesit edhe me prindrit e këtyre të rinjve. Pra kjo punë dhe në fillim haset patjetër që haset pak një pengesë dhe për shkak të mungesës informacionit edhe të mentalitetit, siç tham, jo të gjithë duhet jenë dakord, por në momentin që merret informacioni është shumë e thjeshtë. 90% për gjithë këtyre të rinjve dhe këtyre personave që kanë marrë pjesë në këtë nismë janë tashmë në fund, janë bërë edhe ata aktivistë kundër dhunës, jo vetëm e bazë gjinore, po kundër dhunës ndaj më të dobtit. Sepse siç thash, nuk është vetëm dhuna me bazë gjinore, ajo që promovohet dhe që rrezikon një shoqëri. Është dhuna ndaj më dobtit. Neve flasim kundër dhunës ndaj kafshës, pse dhunohen kafshët? Sepse janë më të dobta. Pra fëmia shef modelin e dikujt më të fortë që dhunon një më dobët dhe shkon fëmia dhe djeg macen, hedh qenin nga pamje të tilla makabre, të cilat ne i shohim ditë për ditë në shoqërinë tonë. Dhe ndonjëherë nuk ju vëm rëndësinë e duhur dhe duke mos menduar, sepse ajo dhunë sot bëhet te kafsha që është më e dobët, nesër do bëhet te fëmia i vet që është më i dobët dhe te gruaja e vet që është më e dobët fizikisht. Pra ky është problemi, dhuna ndaj më të dobtit dhe ky koncepti që njeriu agresiv, njeriu i fortë fizikisht, njeriu i dhunshëm, është ai që mbizotron. Pra ky modeli i mbizotrimit dhe i forcës, i cili është tërësisht i gabuar. Nga ana tjetër, siç thamë, shumë e rëndësishme parandalimi. Nga ana tjetër shumë i rëndësishëm edhe veprimi në kohë, në momentin që ne e kemi dhunën, pra si fenomen në një familje. Është shumë i rëndësishëm funksionimi e mekanizmit referimit dhunës. Në momentin që një grua shkon dhe kërkon një mbështetje te policia, te strukturat publike, duhet ta marrë në mënyrë tërësore dhe në mënyrë urgjente. Pra që të mos ketë më policë të cilët i thonë për shko ktheu te burri se ka dhënë trafta se kemi po. Edhe Anila i ka shumë të qarta faktet me këtë. Dhe treta është ajo që tha profesor Dragoti që është shumë e rëndësishme, që është sanksionimi. Pra 3 janë shtyllat në cilat ne duhet punojmë seriozisht. Pra ndalimi nëpërmjet edukimit dhe familjes, veprimi, ndërhyrja me njëhershme dhe serioze, se ndërhyrja e marrë seriozisht nga të gjitha institucionet që janë të lidhura me këtë, dhe patjetër sanksionimi, i cili duhet të bëhet edhe model, siç tham, nëpërmjet medias. Sepse çfarë ndodh? Neve themi lajmin te kronika e zezë,
Dhe në atë moment, ne ndjekim dhe pak, më pas e lëm lajmin të bjerë, bie edhe vëmendja e publikut dhe nuk flasim për sanksionimin i cili duhet të ndërgjegjësoj një popullat të tërë që të mos ndodhë më. Anila, për mua aty e kishte lira këtë fundit. Kuptova. Si jemi këtu? Tek le themi roli medias për ta evidentuar fenomenin plotësisht. Si ka qenë sipas teje? Unë besoj që media faktikisht i ka evidentuar rastet. Është mjaft e vëmendshme, jo vetëm sepse ne si shoqëri fokusohemi gjithmonë dhe zgjohemi momentin që ka një viktimë. Edhe aty kuptojmë se çfarë ndodh me femrën, po edhe me meshkujt viktima, po në fakt mediat kanë raportuar pareshtur edhe për rastet e dhunës. Pra, sepse gjithçka problemi nis tek dhuna, ne shohim vetëm pasojën në fund, por gjithçka nis te dhuna e pashprehur, edhe unë faktikisht jam shumë dakord me këtë pjesën e ndërgjegjësimit, sensibilizimit, po edhe për femrat, edhe për meshkujt. Për femrat ku dhe si, që çdo femër ta kuptoj në radhë të parë cilat janë të drejtat e saj dhe që nuk duhet të heshtë. Është shumë e rëndësishme. Po edhe meshkujt duhet ta kuptojnë pjesa tjetër dhe shoqëria civile në këtë pikë duhet të jetë më këmbgulse, më e hapur, më zë lartë për të edukuar meshkujt shqiptar, jo vetëm të moshës adoleshent, fëmijë tjera, po deri edhe 90 vjeç, për të thënë atyre se modeli patriarkal ka marrë fund. Jo, po ndryshon kjo me një thënie, se profesori sa duhen vite, kulture, zhvillim ekonomik, social. Një model ishte të referojmë në shkolla. Pra, sikurse referohet mos përdorni drogë, mos pini duhan, respektoni rregullat e qarkullimit në shkolla, kemi parë mjaft fushata, besoj kjo gjë ndodh në shkolla edhe për fëmijët. Pra, për të kuptuar që jemi të barabartë, nuk jemi dy gjini në luftë, por jemi të barabartë, kupton, dhe mbi gjitha duhet komunikimi, jemi qenie njerëzore. E njëjta gjë përmes, nuk e di se si mund ta shpreh, përmes spektakleve, diçka e tillë, përmes kinematografisë, ka shumë mënyra se si mund të shkosh për të thyer këto modele prapanike. Përsa përket ndërhyrjes, si është ky zinxhiri i ndërhyrjes? Funksionon apo jo? Tek zinxhiri i ndërhyrjes, ndërhyrja më e fundit në legjislacion ishte për urdhrin e mbrojtjes, ku ishte më gjithëpërfshirës. Në rast se urdhri i mbrojtjes funksiononte vetëm për pjesëtarët e familjes, tani është më gjithëpërfshirës. Pra flet për ish-partner, për lloje të ndryshme të dhunës, por që janë me bazë gjinore. Është gjithëpërfshirës. A funksionon apo jo? Ja t'ju sill një shembull sepse nuk funksionon. Nuk funksionon ende mekanizmi i referimit të dhunës në bashki. Është inekzistent. Policia ka lidhje me mentalitetin e një efektivi policie në rastin kur ai thotë që shiko, kthehu më mirë se burri vetë qëllon e një shuklar e ato të kujdeset për viktimin, jo të në polici ekziston dhënia e urdhrit të menjëhershëm të mbrojtjes. Më parë nuk ka qenë, do i drejtohesh gjykatës, tani është dhënia e urdhrit menjëhershëm brenda 48 orëve. Pra që ta bëjmë thjeshtë, një grua e dhënuar, ku shkon? Shkon në polici dhe menjëherë me urdhrin e mbrojtjes. Brenda 48 orëve. Derisa gjykata ta marrë në shqyrtim për të dhënë urdhër me afat, urdhër mbrojtje me afat, 6 mujore tjera, por urdhri i parë jepet këtu. Është me një kohë shumë të kufizuar. I menjëhershëm kur e vlerëson në fakt, policia ka shtuar sensibilitetin për shkak të krimeve, edhe pse ka patur ndërhyrjet e tjera, në Shqipëri vazhdohet dhe qëndrohet 8 gra të vrara është shifra më minimale, më e ullët që ka qenë 2 vite më parë, kemi patur 20 gra të vrara në 2013, pra, por vazhdohet, ka qenë viti i zi në i grave, por dhe vazhdohet në pavarësisht në vjetë. Jo, t'i kthejmë i zinxhirit, pra, një grua që merr urdhrin e menjëhershëm të mbrojtjes, çfarë ndodh me të? Drejtohet në polici. Merr urdhrin e menjëhershëm, brenda 48 orëve. Më tej shqyrtohet nga gjykata. Aty mund të ketë raste kur gjykata edhe mund ta refuzojë urdhrin e mbrojtjes, sepse nuk evidenton shenja dhune, ndoshta gruaja fillon dhe nuk është bindse, ka pat mjaft raste. Gruaja tërhiqet. Ka raste dhune kur burri arrestohet për dhunë dhe kemi mjaft shembull ku meshkujt vazhdojnë të vuajnë dënimin për dhunë në familjen ndaj gruas.
E përsërisin aktin e tyre këta që vuajnë dënimin, pra ndikon dënimin tek ata? Ka patur raste kur një burg i cili ka ushtruar brenda për dhunë, kur del nga burgu ushtron prapë dhunë, si e kemi? Tani Denis, nëse ke ndonjë rast, ishte rast i njohur që ishte brenda për dhunë, sapo doli vajti vrap ka raste kur rast i gjyqtarës. Jo, edhe ky ishte thjesht denuncim, po ishte një rast që më mend një nga rrethinat e Tiranës. Pra, burgu në këtë pikë e arrin atë misionin e tij për të rehabilituar një person. Ka mjaft raste kur ndryshon dhunuesi. Po, pse qëndrova te ajo pjesa, pse duhet dhe gratë të sensibilizohen. Sepse kam rritur veçanërisht në burgje, mjaft gratë të cilat kanë denoncuar burrin, bashorti i tyre është në burg për dhunë ndaj tyre, bashortet, partnerët shkojnë dhe i takojnë. Dhe ky është një fakt. Që do thotë... Tu është ajo sindrome e Stockholmit, profesor? Jo sindrome e Stockholmit. Edhe më çik presioni nga shoqëria. Që do thotë, është komplekse, gjitha kjo është komplekse. Është presioni nga shoqëria, nga familja është mjaft komplekse. Ndaj unë qëndroj te pjesa të dy duhet ndërgjegjësim sensibilizim të dy palët. Dhe mendoj pavarësisht në hyrje që janë bërë legislacion, unë mendoj që ndoshta mund të shikohet me vend sërish të rishikohet ligji për dhunën me bazë ligjinore, jo vetëm për dhunën fizike. Sepse në Shqipëri, jo vetëm dhunë fizike, në Shqipëri, për shembull, viktima e Ballçit, unë mendoj për sa kohë bashortin e ka patur jashtë, nuk besoj që ajo ka qenë një dhunë fizike ndaj saj, por ajo ka qenë një viktimë e dhunës ekonomike. Dhe ku e mendoj dhe pse e mendoj këtë gjë, sepse momentin që bashortja insiston të takonte prindrit, por ishte e pavarur nga ana financiare për të shkuar për të takuar, dhuna ekonomike është mjaft e rëndësishme. Dhe ka në Shqipëri ka dhunë. Pra, meshkuj që jo vetëm kaq, por kam ndjekur mjaft raste të tilla kur femra të ndryshme heshtin për shkak se thonë, dakord, ku do shkoj unë, kam 2 fëmijë, edhe jam pa punë. Varësi ekonomike. Edhe në këtë moment do duhet ta duroj, do duroj gjithçka e tjera. Dhe përveç kësaj edhe familje që si pranojnë brapsht. Duket si shumë moderne kjo. Kam përshtimin duket shumë moderne, por duhet i pranojmë këto fakte dhe fillon tek vajzat e reja, ky që thotë. Domethënë, ato janë vajzat e reja, nuk e mendojnë që duhet të investojnë në jetë për të punuar, për të marrë një profesion e tjera. Për zgjedh një burr ekonomikisht pasur, mjafton të jenë të varësuara prej tij, domethënë janë gati të jenë të varësuara nga ai, mjafton të jenë të mirë ekonomikisht dhe ai të sigurojë të ardhurat. Dhe ky mentalitet zhvillohet nga moshat e reja, unë kam pasur raste të njohur raste të natyre, të cilat janë gati të varësohen sepse mendojnë se ky është fati i grave në përgjithësi. Se janë të edukura në atë mënyrë, pra që gruaja ka një rol të caktuar për të marrë me familjen? Po, domethënë, dhe nuk janë raste të rralla, janë raste më të shpeshta. Ne janë atemojmë në dur të tmerrshme gratë në karrierë. Domethënë, një grua i hyn karrierës dhe trëmbet nga presioni i madh shoqëror që ka, sepse çfarë ndodh? Një gruaja në karrierë na e pyesim si ja bën me fëmijët, si ja organizon kohën. Një burr në karrierë nuk ja bën kurrë këtë pyetje. Te stereotipi i kthehemi dhe do të nënvizoja ndërgjegjësimin e gruas në rolin shoqëror. Pra, edhe nga të ftuarit, sigurisht që u prek dhe është normale që të gjithë mendojmë pothuajse njësoj. Pra, sa gruaja është e ndërgjegjshme ose e përgjegjshme për rolin që ka në shoqëri. Pra, mos ta shoh veten thjesht si një grua bashkëshorte, por si një grua e cila kërkon të bëjë karrierën e vet, të edukojë fëmijët dhe sigurisht i shërbejë shoqërisë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për tu kuptuar. Në lidhje me fenomenin e dhunës, që në kohët antike, duke filluar me Herakliti thoshte që përpara se të shuajmë zjarrin, do të ishte mirë të shuajmë dhunën. Pra, është një dukuri e cila ka lindur bashkë me njerëzimin. Dhe sigurisht çdo shoqëri, qoftë shoqëri e kultivuar, qoftë shoqëri e pakultivuar, qoftë shoqëri e pasur, qoftë shoqëri e varfër, këto fenomene do t'i hasim gjithmonë. Do t'i hasim sepse janë bashkëjetuese dhe janë, të themi, ecin bashkë me njerëzimin. Por ajo që mund të bëjmë ne si shoqëri, cila është, sepse sigurisht që përpara se shkojmë sistemi parandalimi i smundjes, pra edhe kjo është një smundje, do ta quaj unë.
atëherë hajde të gjejmë mënyrën më të mirë se si mund të parandalojmë ose se si mund të minimizojmë dhunën ndaj grave, duke filluar që me dhunën verbale, sepse e dim që njerëzit shpesh herë kalojnë në ato që profesor Mondja quajti impulse apo instikte. Dhe kalojmë përtej ndërgjegjes dhe shpesh herë në dhunë të sipër ose në dhunë verbale kalohen pastaj në forma të tjera të dhunës. Çfarë ka bërë shoqëria jonë dhe të gjitha llojet e institucioneve, përfshirë dhe mediat, përfshirë dhe shkollën, por dhe institucionet politike. Sot jemi në një shoqëri shqiptare ku ka një majisje të dhunës verbale. Dhe këtë e ndjekim në të gjitha ekranet televizive kur jepen kronike në lidhje me parlamentin, në lidhje me bisedat apo debatet që bëhen, qofte edhe në rrjetet sociale ku është e pakursyer dhuna verbale e cila kalon pastaj në një dhunë opinionistët burra janë shumë të dhunshëm i ke vënë në një dhunë psikologjike. Të gjitha kjo çfarë majisin shoqërinë. Pra, modele që jepen janë gjithmonë modele negative. Ajo që duhet promovoj mediat, dhe këtu është një thirrje që bëhet juve mediave, këtu kemi dhe Anilën, për cilën kam konsiderat personale për profesionalizmin e saj, që mediat nuk duhet merren dhe gjithë ne, apo dhe shoqëria civile nuk duhet merremi kur gjëja ka ndodhur. Por ne duhet merremi me fenomenin vazhdimisht. Jam e bindur që nuk do të arrijmë ta zhdukim, sepse gjithë historia njerëzore është e mbushur me dhunë ndaj gruas, por duhet gjejmë mekanizma për ta lehtësuar, për ta minimizuar dhe për gjetur shkaqet e vërteta. Qoftë mund të ishin shkaqe ekonomike, shkaqe sociale, shkaqe të mentalitetit. Ne sot jemi kthyer në një shoqëri më tepër se ç'duhet individualiste, nuk jemi më një shoqëri shoqërore, edhe pse përsëris të njëjtin term brenda dy fjalëve të njëjtës familje dhe çerdhe gjusore. Por, unë gjykoj se të gjithë ne së bashku duhet të jemi më pak dhunues verbal, më pak dhunues psikologjik, por të shkuar pastaj tek më pak dhunues fizik. Të gjitha këto ndikojnë dhe rrisin probabilitetin drejt dhunës dhe drejt marrjes jetës së gruas apo të vajzës. Okej, publicitet dhe rikthehemi për të folur edhe për rastin e Korfuzit, ku edhe aty ka mbetur fatkeqësisht viktimë një vajzë shqiptare nga jati i saj. Pas pak.